Po, vendos mikrofoni. Në grupe, pra grupi që do realizoj petullat dhe grupi që do më ndihmoj mua me realizimin e kekut. Tani, për petullat kush do Greta do të vi Greta një. Të lutem, o Juela, ma thoni pak vetë. Greta! Ore, kaq i madh dukem në televizor sa për XL? Ina, ndiz mikrofonin. Greta na kemi tani. Hajde pra ti që ti të bësh kekun. Fal pak. Jepi drejtim. Ti je që ku? Që ti hapi, më edhe E pat. Që tu? E pat për çfarë kauze bëhet, kështu që Hajde, forca. Se më kanë marrë kaq madh. Banana kemi tani. Deri. U bëjë ke dyti. Tani sheqer, pariere të pa bukë. Shisha, o Greta! Se na ndo. Ha, vlla. Na. Atëherë, kush do ndihmoj Gretën me realizimin e petullave? Hajde. Dhe pjesa tjetër do të ndihmoj mua për të Juela, Juela, hajde këtu. Hajde Qa, duhet heq kjo apo çon si ka? Petullat. Juela. Bluzën, bluzën. S'ka që veshëm mbi. Se më duhet për, s'kam ku bëj atë. Doreza s'kemi? Doreza, nesër. Po mielli për petullat ku është? Se kam miell për kek. Ku është mielli për petullat? Do të ndihmoj. Do të shmaje. Po. Petulla. Mirë, mirë. Qa numri ja kanë për bolin? Se ti? Bjerë mërë burë të sa i... Dhe e ketë shik ngushtë. Po bjerë pra këtu, se s'ka problem. E ketë pak të ngushtë, po i vjen. Po i vjen, normal që i vjen se. Po i vjen sa të dush. Merë me vetëm atje, se le këtu. Që gjim një vend. Boli fitoi reklamën e tij të parë. Po, sa vapa që. Nuk mund të pesë me portokall. O Ina mund të sharësh, lutem te vllai i madh ku është mielli për petullat, se këto janë për. Do na japi njëri ndonjë udhëzim apo jo? Kupton? Jeni integrale, jo, dy petulla integrale. Ose petulla me Çfarë duhet tjetër për Greta, çfarë duhet mirë për petullat? Farina, uova, Uova, ujë. acqua e anche sot edhe djathin brenda. Po, përveç mielli për petullat, do duhet diçka tjetër që s'e kemi. Ku janë vezët? Urime inshallah sa më shumë Ujë, zjarr.